Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Andalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju recetat që përgatis për familjen time. Sot kam darë një recet mjaft të thjesht, të shpejt, me përbërës që mund të gjendet në shtëpi dhe me një shije fantastike dhe gjithë familja juaj do t'a pëlqej. Qëndroni me mua deri në fund të videos, ta përgatisim së bashku pas jam e bindur që do bëhet e preferuara juaj. Në një enë do shtojmë 2 vez, 100 ml qumësht në temperatur ambienti, 100 gram kos, dy lugë vaj ulliri, pak kryp dhe pak rigon. Pasi kemi vendosur përbërësit, masën do ta përzjejmë shumë mirë. Pasi përzjejmë masën, për këtë recet kam përdorur kremviçet speciale tona, të cilat janë me djath, i kam prerë në copëza të vogla dhe ja kam shtuar masës. Do vazhdojmë me dy speca të kuqe dhe jeshile, të prera në copëza të vogla gjithashtu, dhe me 100 gram djath të bardh ose çfarëdo lloj djathi që preferoni. 2 tortilla do t'i presim holl, kështu si tregohet në video, dhe do ja bashkojmë masës. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni rri në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Pasi i kemi prerë tortilla, do ta përzjejmë shumë mirë masën. Kjo është shumë e rëndësishme në mënyrë që të gjithë copëzat e tortilës të zbuten me masën e lëngshme, pra masa të bëhet e njëtrajtshme dhe pasi e kemi gati, do ta vendosim në tavën e pjekjes. E mira është të vendosni një letër guzhine poshtë, por nëse nuk ju gjendet mund ta lyeni shumë mirë me vaj ose me gjalp. E vendosim në tavë dhe hapim shumë mirë me ndihmën e një luge. Në sipërfaqe unë kam shtuar pak vaj ulliri. Nëse dëshironi mund të shtoni edhe pak djath pice sipas dëshirës, por unë zgjodha të shtoj vetëm vaj ulliri. Dhe e pjekim në 200 gradë derisa të jetë gati. Pjekja gjithmonë në varësi të sobës që keni. Shikoni pak çfarë ngjyre ka marrë pas pjekjes dhe ka një shije fantastike. Pasi ta provoni, jam e bindur që do bëhet e preferuara juaj. Si ju duket si recet, nëse ju pëlqeu, për të më mbështetur, mos dini pa bër like dhe pa lënë përshtypjen tuaj në koment. Gjithashtu do doja të mësoja se nga cili vend i botës më ndiqni. Unë ju falenderoj për çdo minutë që kaloni në faqen time.